Herr. Liebe Albanerinnen, liebe Albaner, wir machen das jetzt simultan in albanischer Sprache und in deutscher Sprache. Ich soll Ihnen schöne Grüße aus Berlin von unserer Christlich-Demokratischen Union übermitteln. Wir Demokraten und wir Konservativdemokraten stehen alle zusammen, auch in Europa, bis hin in die USA. Neme demokratët jemi së bashku në një parti në gjithë Evropën dhe po kështu edhe në Shtetet e Bashkuara. Und Sie können gewiss sein, dass Deutschland immer an Ihrer Seite steht hier in Albanien, nicht nur in Vertretung und gegenüber einer Partei, sondern gegenüber dem albanischen Volk. Dhe ju duhet të jeni të sigurt që ne qëndrojmë gjithmonë në krah të Shqipërisë dhe jo thjesht të një përfaqësuesi përfaqësie të caktuar, por të gjithë shqiptarëve. Ich muss ab und zu einmal auf den Text schauen, weil ich ein bisschen mehr Gedanken gemacht habe für Sie und Kollegen aus Berlin auch gerne zuhören. Më duhet shikoj herë pas herë dhe tekstin që kam përgatitur, për cilin më është dashur edhe të mendojmë pak, për shkak se edhe kolegë në Berlin dëgjojnë herë pas herë. Heute über 32 Jahre, nachdem Albanien das Recht erworben hat, sein eigenes Schicksal zu bestimmen, geht die Herausforderung weiter, ich glaube, Albanien in die Zukunft zu bringen, zu vervollkommnen. Das ist Ihre Aufgabe. Sot, mbi 32 vjet, mbasi Shqipëria ka fituar tretën që të përcaktoj fatin e vetë, pra me duart e veta, sërish sfida vazhdon për të quar Shqipërin për para dhe për të përmirësuar, për të përsosur atë sa më shumë. Die Herausforderung geht wegen der Regierung Rama weiter, und zwar die Herausforderung seit 1992. Sie sind nicht stehen geblieben. Die Herausforderung auch zu einer Revolution. Sfida për fat keq vazhdon përmes pra për shkak të kryeministrit Rama dhe që nga 2019-ta vjet në diskutim edhe nevoja gjerë në një revolucion. Die Herausforderung Die Herausforderung geht weiter, weil Wahlen in Albanien gefälscht werden. Seit 2013 sind ca. 1,4 Millionen Albaner nach Europa und nach Übersee geflüchtet. Sfida vazhdon më tutje për shkak se zgjedhjet në Shqipëri manipulohen, qysh prej vitit 2013 rreth 1.4 milion shqiptar kanë braktisur vendin. Die Herausforderung geht weiter, weil die Regierungskorruption, Rama, der Drogenexport nach Europa, dadurch wird die Jugend von Europa vergiftet, die Geldwäsche und der Menschenhandel exponentiell steigt. Sfida shkon më tutje për shkak të korrupsionit qeveritar të administratës Rama, të eksportit të drogave në Evropë që helmojnë pra rininë evropiane për shkak të pastrimit parave të trafikut të njerëzve, të cilat të gjitha janë rritur së bashku në mënyrë eksponenciale. Ja. Die Herausforderung geht weiter, weil vor den kommenden Parlamentswahlen im Jahr 2025 nach unserer Auffassung auch in Berlin durch die Autokratie Rama versucht wird, den Kopf und den Mund der Albaner zu schließen durch Gewalt. Sfida vazhdon, sfida shkon më tej, për shkak të zgjedhjeve të ardhshme të vitit 2025, të cilat edhe sipas nesh në Berlin, Rama, autokracia e Ramës do të përpiqet pra nëpërmjet represionit që të mbyll gojën shqiptarëve. Nevermind zonas.
Oppositionsführer wie Salih Berisha, den ich sehr, sehr schätze und der ein guter Freund von mir ist, wie der Bürgermeister von Hilmas, wie der Abgeordnete der Demokratischen Partei in Albanien, Erwin Salini, werden ohne Rechtsgrund eingesperrt. Inakzeptabel für uns. Udhëheqësi i opozitës si Salih Berisha, dhe që është po ashtu një mikë shumë i mirë i imi. Kryebashkiaku i Himarës, Fredi Bejleri, si dhe deputeti Partisë Demokratike të Shqipërisë, Ervin Saljani, janë arrestuar, janë ndaluar pa asnjë të drejtë ligjore. Das ist für uns Albanien 2024, wie wir es in Deutschland sehen, auf dem Weg in einen Polizeistaat, Moskau orientiert, nach serbischem Muster, wie Europas größte Zeitung, die Bild, sagt, durch die Mafia-Regierung Rama. Shqipëria, në vitin 2024, pra, është në rrugën e një shteti policor të orientuar nga Moska, si mbas modelit serb, si pas gazetës më të madhe të Evropës, si ku se thot pra gazeta Bild, e drejtuar nga mafia e qeveris Rama. Aber wie immer im Leben, man braucht ein gutes Gedächtnis. Die Revolution von 1992, die Sie hier in Tirana organisiert haben, muss jetzt in 2024, 2025 weitergehen. Es geht um die Zukunft Albaniens. Por na duhet që të sillim ndërmend kujtimet e bukura, kujtimet e mira, ashtu sikur se revolucioni i vitit 1992 vazhdon 2024 më tej, në 2024-2025, po ashtu luhet e ardhme e Shqipërisë, bëhet fjalë për të ardhmen e Shqipërisë, një lloj si në vitin 1992. Wir Deutsche haben eine ganz bestimmte Eigenart, wenn wir etwas sagen, stehen wir dazu, was auch immer passiert. Pra, ne, Germanët kemi një rrugë, një mënyrë të veçantë, një qëndrim të veçantë, qëndrojmë në atë që farë themi si do që të ndodhi, qëndrojmë në kraun të uaj. Wir Deutsche stehen nicht an der Seite, nicht an der Seite einer durch Wahlen gefälschten, an die Macht gelangte Partei von Rama. Ne Germanët nuk mund qëndrojmë, nuk qëndrojmë në krah të një partie që e arrin pushtetin përmes zgjedhjeve të manipuluara. Nein, wir Deutsche stehen an der Seite von euch. Jo, ne Germanët qëndrojmë në krahun tuaj. Wir stehen an der Wir stehen an der Seite von vielen gequälten Albanern in der Welt. Ne qëndrojmë në krah të shumë shqiptarëve të munduar në botë. Viele albanische Frauen müssen sich prostituieren in Europa. Në krah të shumë grave shqiptare që u është dashur për shkak të afrisë të shesin trupin në Evropë. Und deswegen stehen wir als konservative Demokraten an der Seite der albanischen Opposition, eigentlich des albanischen Volkes und insbesondere an Salih Berisha, der hier in einem Gefängnis sitzt. Ne si demokrat konservator, pra, qëndrojmë në krah të opozitës shqiptare dhe të drejtuesit saj Salih Berisha që qëndron i arrestuar padrejtësisht. Die albanische Regierung Rama kann noch so viel Geld ausgeben, spenden, zu versuchen zu korrumpieren, auch in Deutschland zu versuchen, Politiker zu bestechen, Fotos und Teilnahme an Parteiveranstaltungen zu organisieren. Es hilft Rama nicht weiter. Er kann uns nicht in Deutschland korrumpieren.
autokracia shqiptare mundet që të dhurojë të shpenzojë shumë e shumë para për të korruptuar, për të dhënë rishfete në për të korruptuar politikanë gjerman, për të siguruar fotografi dhe pjesëmarrje në takime partijake, por kjo nuk do të ndihmoj më për asgjë. Wir glauben auch in Berlin, dass Herr Rahmer es noch nicht verstanden hat, dass es in Berlin nicht nur Leute gibt, die man kaufen kann. Besoj se Rama duket që nuk e ka kuptuar se në Berlin nuk ka vetëm njerëz që ai mundet t'i blej. Erlauben Sie mir noch eine Sicht aus aus Deutschland in Richtung Albanien zu geben. Die Einstellung, die dieses Land Albanien aus den Tiefen der Verzweiflung im Jahr 1991 in die Höhen der Hoffnung im Jahre 1992 emporgehoben hat, die gute Entwicklung in den darauffolgenden Jahren nach 1992 und die bösartigen Angriffskriege aus Belgrad haben trotzdem dazu geführt, dass Albanien gewachsen ist. Sie haben heute Straßen, sie haben Schulen, sie haben gute Universitäten, sie haben gute Kliniken und ihren Kindern geht es gut, aber es fehlt was in Albanien. Pozita që ky vend, pra Shqipëria, që nga dëshpërimi i thellë i viteve 1991, u ngrit në shpresën e viteve 1992, zhvillimi i mirë që siguroi pra arritjet e mëdha. Sot që vendi pra ka rrugë të mira, që ka arritur një zhvillim të caktuar ekonomik, pavarësisht gjithçkaje, pavarësisht edhe në një farë mënyrë sulmeve nga Beogradi e të tjerë, gjithsesi ka diçka që këtij vendi i mungon. Heute im Jahr 2024 solltet ihr hier auf dieser Straße, aber auch in Albanien und in Tirana insbesondere, euch daran erinnern, dass obwohl der hart und eure Reise lang war von 1991 bis 2024, ihr wieder wie 1992 im Jahr 2024 aufstehen müsst. Ihr müsst aufstehen und auf die Straße gehen und euch eure Rechte wiederholen. Sot në vitin 2024, ju si popull shqiptar do të duhet kujtoheni, do të duhet mbani mend pra, se pavarësisht se rruga ka qenë e vështirë dhe rrugtimi juaj ka qenë i gjatë, juve sërish duhet ngriheni si në vitin 1992 dhe të përpiqeni për të rifituar dhe një herë të ardhmen e familjeve tuaja në Shqipëri. Wir sind auch der Auffassung, dass es keine Flüchtlinge mehr aus Albanien nach Europa und in die USA geben darf, sondern die Albaner, Kinder, Frauen, Männer, alte Leute müssen in Albanien gut leben können und auch eine Zukunft in Albanien haben. Das ist das Ziel einer guten albanischen Politik. Është e rëndësishme të kuptohet, ne jemi të mendimit se nuk është nevoja që në Evropë të vazhdojnë dhe të shkojnë dhe në Amerikë pashtu të vazhdojnë dhe të shkojnë refugjatë shqiptar, por tashmë shqiptarët duhet të gjejnë rrugët për të rikthyer sërish në vendin e vet, në familjen e vet, dhe të ndërtojnë një të ardhme më të mirë në vendin e tyre. Dazu benötigen die Albaner und Albanerinnen Freiheit, Demokratie, Rechtsstaat und wirtschaftliches und soziales Wachstum. Keiner darf hungern und jeder muss Freude und Spaß haben, in Albanien zu leben. Jeder muss eine Wohnung bekommen und eine gute Ausbildung für die Kinder absolvieren, ohne dass man Kredite aufnehmen muss oder jemand anderen etwas wegnehmen muss. Për këtë, shqiptarët kanë nevojshme lirin, demokracin, shtetin e së drejtës, rritjen ekonomike dhe asesi të mbeten mes vështirësive të tjera si korrupsioni apo të detyrohen që të marrin kredi për të arsimuar fëmijët e tyre. Okay. Dazu muss auch der Vorsitzende der albanischen Opposition, Salih Berisha, aus seiner Haft hier oben entlassen werden. Und zwar sofort. Es gibt keinen Rechtsgrund, ihn zu inhaftieren. Pokstu, duhet që
kryetari, pra udhëheqësi, lideri i opozitës shqiptare Sali Berisha të lëshohet menjëherë i lirë nga arrestimi dhe menjëherë. Nuk ka asnjë arsye ligjore për ta mbajtur atë në arrest. Bravo! Bravo! 1988 kam ein US-president nach Berlin, Ronald Reagan. Në vitin 1988 erdhi në Berlin një president amerikan, Ronald Reagan. Und Ronald Reagan ist ein guter Freund meiner Partei. Dhe Ronald Reagan ishte një mik i mirë i partisë sime. Ich bin mit Ronald Reagan aufgewachsen und war sehr beeindruckt von der Persönlichkeit. Unë në një farë mënyrë jam rritur me presidentin Reagan dhe isha shumë i impresionuar prej tij. Ronald Reagan ist 1988 in Berlin direkt an die Mauer gegangen. Në 1988 Ronald Reagan erdhi në Berlin dhe madje drejt tek muri. Und hat über die Mauer gerufen: Mr. Gorbachev, reißen Sie diese Mauer ein. Dhe thiri për te i murit, Zoti Gorbachev, rrëzojeni këtë mur. Und wir rufen an Herrn Rama, Mr. Rama. Dhe ne i thrasim për ashtu, Zoti Rama. Mr. Rama, Mr. Edmund Rama, wie er richtig heißt. Mr. Edmund Rama, lassen Sie Sali Berisha aus der Haft frei. Dhe ne i drejtohemi pra Zotit Rama, Mr. Rama, Mr. Edwin Rama, lëreni Zotin Sali Berisha të lirë. Denn eins ist klar, wir haben alle unsere Meinung, jeder hier auf dieser Straße hat unterschiedliche Meinungen, wir haben alle unsere tiefen Überzeugungen und Ideologien. Në një farë mënyrë ne gjithë, secili nga ne ka mendime të vetat, të gjithë kemi mendime dhe opinione personale, bindje personale, bindje të thella madje. Und wenn ihr in schwierigen Zeiten, in komplizierten Zeiten lebt, wenn ihr als albanisches Volk, als Opposition, als Land, als Albanien große Entscheidungen trefft, dann ruft das notwendigerweise auch Emotionen und Leidenschaften hervor, ruft auch Meinungsverschiedenheiten hervor. Dhe kur ju gjendeni në dhe jetoni kohë të vështira, kur ju populli, opozita, si vend në tërësi duhet të merrni vendime të mëdha, vendime të rëndësishme, atëherë është e rëndësishme që t'ju drejtoheni pasioneve tuaja dhe të pushqeni lirin tuaj të mendimit dhe larmin tuaj të mendimit. Das wird sich auch nicht ändern und das soll es auch nicht. Die Auseinandersetzungen in Albanien sind ein Zeichen eurer Freiheit und die Botschaften sollten sich hinsichtlich dieses Meinungsprozesses heraushalten. Nochmals. Die Botschaften sollten sich aus diesem Meinungsprozess heraushalten. Pra, është e rëndësishme që kjo larmi të jetë e sigurt dhe po ashtu edhe ambasada duhet që ta respektojnë këtë proces. Ihr solltet als Albaner und Albanerin nie vergessen, dass es in diesem Augenblick, jetzt in dieser Zeit, Menschen wie ihr in weit entfernten Ländern ihr Leben riskieren für die Möglichkeit, über die wichtigen Themen ihrer Familien zu streiten, für die Möglichkeit, ihren Stimmzettel einzuwerfen und jemanden zu wählen wie ihr. Es gibt viele, viele Länder, wo die Menschen ähnliche Probleme haben wie in Albanien. Ju duhet dini se në shumë vende, ka dhe shumë vende tjera në botë në të cilat kanë probleme të rënda, si kurse edhe Shqipëria, apo edhe më të rënda, në të cilat qytetarët përjetojnë vështirësi të mëdha. Ihr seid nicht alleine, lasst kein Verfassungsputsch durch die Regierung Rama zu. Erinnert euch an 1992, auch wir Deutsche standen 1992 an eurer Seite. Und das werden wir auch 2024. Po ju gjithësi nuk jeni vetëm.
mos lejoni asesi puçin kushtetues, pra grushtin kushtetues të shtetit. Kujtohuni, mbani mend vitin 1992 dhe edhe ne Gjermanët jemi në krahun tuaj. Ihr wisst alle tief aus eurem Herzen, tief in eurem Herzen, genug ist genug. Ju e dini edhe se thell në që thell në zemrat tuaja, mjaft është mjaft. Ihr wisst tief in eurem Herzen, das Beste für Albanien kommt noch. Ju e dini, thell në zemrat tuaja, jeni të sigurt se më e mira për Shqipërinë është ende duke ardhur. Lang lebe Albanien. Haroft, Shqipëria. Mirëmbrëma gjithëve. Mirëmbrëma doktor Berisha. Radh parë duhet ta falenderoj politikanin gjerman zotin Martin Hens për mbështetjen dhe fjalën e tij tu përpara qytetarëve të Tiranës. Gjithashtu dua t'u falenderoj ju që jeni këtu dhe keni vlerësimin tim maksimal për qendresën tuaj, për kontributin tuaj të vazhdueshëm, duke ardhur për natë këtu dhe duke protestuar kundër kësaj padrejtësie, duke protestuar për drejtat dhe liritë themelore të një njeriu, duke protestuar dhe në mbështetje të kryetarit të Partisë Demokratike, doktor Sali Berishës. Ne jemi këtu duke protestuar se kemi të arrestuar kryetarin e Partisë Demokratike në mënyrë të padrejtë, në mënyrë të kundër ligjshme, pa asnjë kriter me urdhër politik të Edi Ramës. Ne jemi këtu se para ca ditësh u dënua një deputet i ri, opozitar, i cili guxonte të denanconte korrupsionin e kësaj qeverie dhe sot është në burg me urdhër politik të Edi Ramës. Ne jemi këtu për të protestuar se kemi një kryeministër i cili bën gjithçka për të mbyllur gojën opozitës, bën gjithçka për të na mbyllur gojën ne dhe për ta kthyer vendin në një diktaturë. Ne jemi këtu se para ca ditësh u mor një vendim në bllok kundër deputetëve të Partisë Demokratike për t'i preshtuar nga kuvendi me 60 ditë, vetëm pse dogjën në mënyrë simbolike, peskarike, ndërkohë që Edi Rama i ka vu flakën Shqipërisë. Ndërkohë që Edi Rama po e djeg Shqipërinë, ndërkohë që Edi Rama ka detyruar të largohen nga Shqipëria 1.500.000 shqiptar për shkak të kësaj diktature, për shkak të korrupsionit, pa mundësisë për të jetuar në vendin e vet. A e dëgjuat një raport që doli sot? Raporti i një organizate e cila monitoronte Europën juglindore. Çfarë thoshte? Në Shqipëri është norma më e lartë e rishfetit, 40%. 52% e zyrtarve ushtrojnë presion ndaj qytetarve që t'japin rishfet për të kryer shërbimet, për të marrë shërbimet. 80% e qytetarve shqiptar janë të detyruar t'japin lek, t'japin rishfet për të marrë shërbimin. 20% ishte organizimi i organizatave, i shoqatave civile në Shqipëri, të organizuar për luftën kundër korrupsionit, 6% më pak, çka do të thotë që për shkak të këtij korrupsioni, kjo qeveri i ka detyruar qytetarët të largohen, por ka edhe më keq. A e dini se çfarë bëhet në administratë? A e dini se çfarë bëhet me korrupsionin ligjor? Unë jam deputet dhe vin ligjet porositura,
nga grupet kriminale, ligji për kultivimin e kanabisit, për lojrat e fatit, vin ligjet porositur nga individ e grupet caktuar që paguajnë para për t'i bërë këto ligje. Po, çfarë ndodh? Shkoni pyetni se ne kemi gjithë njerëzit tanë, nana tona, motra tona, vajza tona, punojnë në administrat, e dini se çfarë dhunimi u bohet nga disa bandit që janë drejtor. O duhet paguajnë, ose fatkesisht edhe t'japin favore seksuale për të ndajtë punë. Kjo është administrata miserabël që kemi që drejtohet nga ky kryeministër. E ndërkohë që Shqipëria varfrohet për ditë, njerëzit shkojnë punë për ditë prindër, për të siguruar bukën e gojës, edhe nuk e sigurojnë dot, punojnë gjithë ditën, e ne nuk kanë mundësi të ushqehen, kemi një kryeministër, çfarë bën? Sillet në për Europë, si kur të ishte kryetari OKB-s. Njëherë del në krahët Vučićit dhe harron se janë vrarë 1500 fëmijë në Kosovë gjatë luftës në Kosovë. Harron se janë dhunuar, përdhunuar nanat dhe motrat shqiptarëve të Kosovës dhe ky del në krahët Vučićit. Çfarë bën tjetër ky? Mete toksike. Do të kthehen tani mete toksike. Merr 36,000 refugjat dhe i sjell në Lezhë, ndërkohë që shqiptarët largohen për ditë nga Shqipëria për pamundësinë për të jetuar në vendin e vet, për pamundësinë për të krijuar rinia familje. Prandaj unë nuk dua të zgjas shumë, po dua t'u bëj një thirrje qytetarëve shqiptar, i madh dhe i vogël, pa dallim feje, krahinë, ideje, pa flamuj politik, nën hijen e flamurit kombëtar. Me datën 7, në orën 18, të vi gjithë se cili që është i dhunuar nga kjo pushtet, të vi ajo prind, nën, vla, motër, gjithë ata të cilët janë të dhunuar nga kjo qeveri. Ata pensionistë që s'kanë mundësi që me pensionit marrin të bleni ilaçet. Ata të ri që s'kanë mundësi të martohen e të bleni shtëpi apo të krijojnë familje. Ata të cilët duke marrin shërbimin shëndetësor, falas që mashtroj kyk, që e kemi sot krye. Ata të cilët nuk i qojnë do të fëmijë në shkollë, sepse duhet i qojnë punë që të marojnë klasën e 8. Të gjithë ata që janë mashtruar për legalizimet falas, që s'kan ujnë Tiranë, që ju anë zanë hapsirat publike, që ky bandit që e kemi në krye të bashkisë, bashkë me banditin kryeministër, s'kan lanë hapsir publike pa ndërtuar, që pensionistët tritë, trejat nuk kanë mundësi të dalin para pallatit. Pra gjithë me datën 7, me makina, me zetora, me traktora, me qatë munin vinë para kryeministrisë, edhe ti tregojmë që fuqia jemi ne, që shumica jemi ne, dhe nuk janë këta bandit të cilët na kanë pushtuar më kesë e pushtusit. Duke përfunduar, kam klesin të japë fjallën kryetarit Partisë Demokratike, doktor Sali Berishës. Faleminderit. Mirëmbrëma dhe përshëndetjet më të përzemërta. Ju, misionareve dhe misionarëve të pamposhtur, të kauzës së drejtë, të çdo qytetari shqiptar. Një përshëndetje të përzemërt oratorëve të kësaj tribunet fjales së lirë, por sonte në emër tuaj duhet të falëroj me mirënjohje të thellë dhe përzemërsi të veçantë mikun e çmuar të Partisë Demokratike,
këshilltarin për ekonomin të bashkimit kristian-demokrat gjerman, zotin Martin Hens, i cili me afër se kush do tjetër ka mbështetur dhe ka ndjekur zhvillimet në Shqipëri. Ne jemi shumë mirënjohës mikut tonë. Zonja dhe zotri, shtatë tetori, ora 18 ditë në hërën, po afronë. Dhe kjo është beteja qytetare më e rëndësishme e 32 viteve. Kjo është beteja e guximtarve për dijetetin e tyre, për lirinë e tyre, për votën e lirë. Të dashur miq, pa votë të lirë nuk ka njeri të lirë. Pa votën e lirë dijeteti njerëzor nuk ekziston. Pa votën e lirë fatin tënd e kanë në dur të zeza të tjerët. Pa votën e lirë, kombi nuk ka sovranitet të brendshëm, por është thjesht një shumësi e shtypur e narkodiktatorit Edi Rama. Pa votën e lirë nuk ka të ardhme në vendin ku ke lindur, nuk ka të ardhme për të rritë, për fëmijët tanë. Pa votën e lirë liria kombëtare është një shkëndijë pa bim. Është një shkëndijë e vdekur, e zbrazur. Theksova këto fjalë vetëm e vetëm për bërë të qartë se çfarë rëndësie jetike, çfarë rëndësie vendimtare ka beteja jonë për votë e lirë. Ndaj dhe në këtë mision më e rëndësishmi në tërë ekzistencën e saj, Partia Demokratike s'do zhgënjej kur shqiptarët. Partia Demokratike nis këtë mision e vendosur për çdo sakrificë. Partia Demokratike nis misionin e rikthimit të votës lirë tek shqiptarët, e betuar për çdo sakrificë, e gatshme për çdo sakrificë. I them Edi Ramës, harroje,
se mund të luash më kur me votën e shqiptarve. Harroje! Harroje Edi Rama! Se mund të ekzekutosh votën e shqiptarve me patronazhistët e tu terroristë të saj. Se mund të ekzekutosh votën e shqiptarve me vrasit serial dhe bandat e drogës dhe krimit, familjet mafioze. Se mund të ekzekutosh votën e shqiptarve me shtetin tënë elektoral narkoshtet. Se mund të ekzekutosh në votën e shqiptarve duke derdhur 10-300 milion narko-euro për të blerë atë. Edi Rama, kjo betej është për jetën ose vdekjen e votës lirë. Dhe ne kur nuk dorëzohemi. Edi Rama, di e mirë se fillon të hënën, po nuk ndalet kur gjenë rikëthim në votës lirë. Kjo është mision i shejtë, kjo është mision njerëzor, kjo është mision demokratik, kjo është mision kushtetues, kjo është mision kombëtar. Ne do i dalim Zot. Nishte mi, pas nesër, në Tunizinë e Sajedit, në Tunizinë e Edi Ramës Tunizis, votohet, po si votohet, do thoni ju, të dashur miqë, në Tunizi, votohet një lloj si në Shqipëri. Diktatori Sajed, për të marrë mandatin, ka burgosur liderin e opozitës partisë kryesore. Diktatori Sajed, për të marrë mandatin, një lloj si Sajed i Tiranës, ka ndjekur për ndjek politikisht liderin e partisë dytë opozitare. Diktatori Sajedi Tunizis, një lloj si Sajedi Tiranës, burgosi dytit më parë, edhe liderin e partisë fundit të vogël opozitare. Ja pra, se si Sajedi Tunizis, një lloj si Sajedi Tiranës, kërkon të marrë mandatin duke burgosur, arrestuar kundërshtarët e tij politik. Miqtë mi, kjo është një betejë pra për ekzistencën e lirisë, e dignitetit, e opozitës, e rotacionit pushtetit, e fitores. Të dashur miq, ju ndigjoni rëndom, vuvuzelat, papagajt, Edi Ramës, deputet të krimit, antarë të organizatës kriminales të qeverisë, se si deklarojnë çdo ditë se këto janë punë të drejtësisë, se çështja e Berishës çështje me drejtësinë, se çështja e Saljanit apo Ilirmec apo e
Fred Bejlerit janë çështje tyre me drejtsinë. Unë u them këtyre shërbëtorëve të shpifur të Edirams, të zhveshur nga çdo normë dhe standard moral, këtyre skllëverëve të krimeve të tyre që paguhen dhe lpin kocka që u hedhë Edirama, se çështja e lirisë së individit, se çështja e gjyqjeve me dëshmitar të rrem, është çështje e çdo njeriu të lirë, është çështje e lirisë së vërtet, e demokracisë, e kushtetutës, e ligjit për çdo qytetar. Unë u them këtyre papagajve mjeran të Edirames, që kalojnë si hjena nga studio në studio, se me këto pretendime dhe këto fjalë që thoni, vetëm gjvish i lakuriq, më kej se Edirama plazheve të botës, tre pështyni mbi vetën tuaj, po shtroni vetën, tregoni vetën njerëz të zhveshur nga çdo vlerë. Papagaj mjeran, që përsërisni ato që jep me 5 lekshat zyre shtypit e Edirames. Por ne, shqiptart, nuk gabohem, shqiptart nuk janë tunizjant. Shqiptarët janë shqiptarë. Dhe Edirams do t'i rezervojnë fundin e etërve të ti barbar mizor. Beteja fillon të hënën. Beteja ndalet vetën fitore. Ndaj qytetarë dhe qytetare nga mbarë Shqipëria. Marshim drejt Tiranës. Marshim drejt shpresës, marshim drejt fitores, rrofshi ju, rrofsh Shqipëria, fitore, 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 është rradha jonë, është rradha jonë, është rradha jonë, o sot o kurë.